A prish fëmia abdesin e nonës kur nona ja ndron pampersin atij fëmis. Lusallon që ta ruaj atë fëmijë, ta bëj të halalit, ta edukoj me mësimet e dinit të Zotit, t'ia sheh hajrin në dunjë dhe në ahiret, t'i jetë dobishëm për ty dhe për ummetin. Amin. Pastaj kthehemi te pyetja jote. Nuk ta prish abdesin fëmia kur ja ndron pampersin, edhe nëse ndodh që njërën prej dy papastërtive ta prekësh me dorë, me apo pa qëllim. Me kusht që pasit ndrohet pampersa, kur edhe më thonë e ke kryt gjithat shërbim, ti pastrash duart, ti lash duart, në atë mas sa të mos mbetet papastërti, që kur të hysh namaz, mos me pas papastërti në trupin apo në teshat ose në durë tua. Pra, Islami është i lehtë për atë që pyet, për atë që interesohet, edhe për atë që dëshiron me njoft të vërtetën. Allah na shtoft dijen edhe na bekatoft me të mirat e tij. Amin.